Digital ofron çmim fantastik për dekoderin satelitor High Definition me abonim premium. Nga 26.900 lek, bëhet 39.500 lek. Se mos i tregon njeriu ti, ja? Po ç'ne, as mos e çon në përmend. Duke filluar nga data 5 shkurt. Nxitoni. Digitalb ofron çmim fantastik për dekoderin satelitor High Definition me abonim premium. Nga 26.900 lek, bëhet 39.500 lek. Se mos i tregon njeriu ti, ja? Po ç'ne, as mos e çon në përmend. Duke filluar nga data 5 shkurt. Vizitoni. Ofron çmim fantastik për dekoderin satelitor High Definition me abonim premium. Nga 26.900 lek, bëhet 39.500 lek. Se mos i tregon njeriu ti, ja? Po ç'ne, as mos e çon në përmend. Duke filluar nga data 5 shkurt. Vizitoni. Fantastik për dekoderin satelitor High Definition me abonim premium. Nga 26.900 lek, bëhet 39.500 lek. Se mos i tregon njeriu ti, ja? Po ç'ne, as mos e çon në përmend. Duke filluar nga data 5 shkurt. Vizitoni. Digitalb ofron çmim fantastik për dekoderin satelitor High Definition me abonim premium. Nga 26.900 lek, bëhet 39.500 lek. Se mos i tregon njeriu ti, ja? Po ç'ne, as mos e çon në përmend. Duke filluar nga data 5 shkurt. Vizitoni. Digitalb ofron çmim fantastik për dekoderin satelitor High Definition me abonim premium. Nga 26.900 lek, bëhet 39.500 lek. Se mos i tregon njeriu ti, ja? Po ç'ne, as mos e çon në përmend. Duke filluar nga data 5 shkurt. Vizitoni. Duke filluar nga data 5 shkurt. Vizitoni.